në Gjakov, në klasën e 4 në shkollë të mesme i bjen me i pas një 16 vjet. Me 16 vjet i e vedishëm saksisht në Kosovë nuk janë shku një dydardha, po ka pas luft, edhe ka pas krime makabre të organizume, jo vetëm nga shteti sërb, po ka pas edhe nga paramilitarët, edhe nga struktura apartheidit të përgjithshëm shoshnor të mendësisë hegemone sërbe. Është kallë një qyteti tonë, janë vrarë plot ata njerëz, janë fakte që ka nevojë gjatë mi përsërit, po janë të dituna. Edhe prandaj për mua është më e rëndësishme për te kalkulimit të atërshëm politik, apo ndoshta dhe tendencës kalkulimit të rehabilitimit politik tani të zotit Jablanovic, a është burimore kjo keqardhje, zotit Jablanovic, sepse po ata kanë mund të jenë vandalizus, ata djelmosha dhe ato vajzat që kanë gjujtë gurë. A i ka dol ajo fjala e gërsir, zotit Jablanovic, edhe kure ka mot, a i ka ardhë, a pi vjen keqardhje, visa për me logojen, e me thonë këtu në televizion në Prishtin, këtë punë, mas tonë këtyne viteve, në duke 2015 ka qenë, më zga vofsha, apo për thot për një reaktualizim që me potensu vetin, që tash unë jam këtu i moderuari, edhe për një me e kanë kuptu. Zotit Jablanovic, edhe këtë shtes në komentim pyetje time në kam, që a konsideron që me bë këtë kapërcimin e madhë, që me kuptu edhe me pranu na për një mend, që zoti Jablanovic edhe ky e ka për një mend, a duhet do realitete mu pranu, para se me kërku falje dhe mi ardhë keq, a o do zoti Jablanovic në likurën e ministrit edhe personit politik publik, me ditë që këtu ka pas krime, ka pas okupim, edhe ka pas luft nga ona e shtetit sërb. Etnis të cilit këj përket e që janë sërbet, e që është i në Kosovë që dy vite. A se ka konsideru kur, zoti Jablanovic, që duke pranuar realitetin prej Reçakut e deri në Gjakov, nështë ta i kishë kontribu po kësoj gjuhe që thot mediat i pas kanë mjellë zjarë, këti kesh kuptimi që me një vend që rënon dy shekuj që është pas ka rënu familja e zotit Jablanovic dhe vetë zotit Jablanovic me shdo dytin në listë shqiptar, mos me dit që është senzitive e pa vend e damshme edhe jo e kod, po e damshme edhe nuk kontribuën as pak në pajtim edhe te kalim të varrës madhe, të krimeve, deklarata jo vetëm ajo, po edhe mësimi gjuhës shqipe, se nuk besoj që mund është mërnu dy shekuj në Beograd, e mos me di sërbisht, përvesen që se ka një farë fashizmi latent, aty mrena kulturor, një farë segregacioni kulturor, që është i njoftun në kulturën, akademin, politik bërjen, edhe kishën fatkesish ortodokse sërbe, kundrej shqiptarve, edhe gjithë shka shka ka përfaqësu elementi etik shqiptar. Po, zotë Jablanovic, kjo është mundësia që ju të përgjigjenin këtë komente dhe pyetje që ingriti në si përfaqe blerimit, po. Edhe të mundohemi të përmbledhim pak më shkurë që të bëjmë më me interakcion. Të lutëm, urdhëro. Po, trudi që se dhe vëtën kratak. Dhe të përpishet për jë me shkurë.